nderuar shikues të News 24, përshëndetje dhe gëzuar. Ju them sot gëzuar vitin e ri, një vit të mbar nga Vila Presidenciale. Po, kemi ardhur sot këtu për t'ju treguar se si festohet festa e vitit të ri në shtëpinë e Presidentit të Republikës, Zotit Bujar Nishani. Dashamirësia e zonjës Zotit Nishani na ka sjell këtu sot për t'na treguar ambientet ku jeton familja presidenciale, tryezën e festës, gatimet që përgatiten në këtë shtëpi e shumë detaje të tjera. Shkojmë takojmë zonjën bashkë. Shikues të nderuar, ndodhemi në brendësi të Vilës Presidenciale dhe pikërisht në dhomën ku hahet zakonisht darka e vitit të ri, por edhe dreka e 1 janarit apo jo zonja Nishani. Po, sigurisht. Tu festohet, tu bëhet pjesa kryesore e festës apo thjesht hani darkën dhe lëvizin spostojnë në për ambiente të tjera? Kjo është dhoma e ngrënjes dhe sigurisht në nata vitit të ri është tryeza shtrohet. Po. Dhe kjo është dhoma që ne Ne në fakt mezi kemi pritur që të mësojmë detaje përsa i përket festës në shtëpinë presidenciale, por do donim të dinim si ka qenë festa në shtëpinë tuaj më herët. A ka ndryshuar diçka me këtë postin e ri të Zotit Nishani, me ndryshimin edhe të vendbanimit tuaj, tani ndodheni në pallatin e brigadave, jetoni këtu, festoni këtu, dikur keni qenë në një apartament tjetër pak të status. Ka ndryshuar në familjen tuaj mënyra se si festohet viti i ri? Në fakt, disha të bëja një korrigjim, këtu jemi tek një vilë që ndodhet pranë pallatit të brigadave. Po. Do me thëmë, kjo nuk është në brëndësi të pallatit të brigadave? Jo, kjo është një vilë që ndodhet afër pallatit të brigadave, që është përdorë dhe më parë nga presidentat para ardhës. Kuptoj. Tani është rekonstruktuar, për arsye se kishte shumë vite që ishte ndurtuar, rreth 60 vite më parë, dhe ka marrë një pamje të re. Mirë, jemi në anë të pallatit të brigadave. Gjithsesi nuk jeni më në apartamentin tuaj, vetëm me familjen tuaj, po jeni me një status tjetër dhe me një shtëpi më të madhe. Ti rikthehemi pyetjes që bëmë më herët. Ka ndryshuar mënyra se si festoni vitin e ri? Në fakt viti i ri është për mua është festa më e bukur që bëhet gjatë gjithë vitit. Është festa e bukur sepse ne gjithmonë e kemi festuar vitin e ri me familjarët dhe ndihesh mirë kur po rreth ke familjarët e tu. Prindat e mi, të bujarit, fëmijët e vëllezërve, vëllezërit. Dhe është një festë që ne dhe në shtëpinë tonë e kemi festuar përsëri me familjarë dhe kjo traditë nuk ka ndryshuar. Do me thënë, e pëlqeni një festë të madhe me shumë njerëz, jo vetëm ju të katër. Sigurisht, nata vitit të ri është një natë gjatë dhe kalohet bukur kur ka shumë njerëz, kur ka zëra fëmijësh, kur është në një farë mënyrë është dhe një natë që ne për shkak të angazhimeve të shumta nuk kemi shumë mundësi të takojmë të afërmi tanë dhe është një natë që ne qeshim, argëtohemi me bisedat familjare, të ngrota, hallet, problemet. Është një natë që e kalojmë bukur mes familjarëve. Mbledheni të gjithë. Kur fillon festa në shtëpinë presidenciale? Do me thënë, në cilën datë të dhjetorit ju regulloni pemën? A i bëni vetë pemën për shembull? Pejmon e bën, tani e bën vajza, tash bën shëritur. Ne kemi pasur të tradit, pejmon e vitit të ri. Nuk e kemi quajtur pejma e krishtlindjeve, e kemi quajtur pejma e vitit të ri. Dhe në datën 8. Në datën 8 djetor. 8 djetor, ose 10 djetor, nëse bie një e premte ose e shtun, që ka më shumë kohë dhe vajza dhe unë. Dhe në bas vitit të ri, sigurisht, fundjavën e parë, e heqim për sëri. Djali kontribon në këtë pjesë? Djali këto vite është me studime në Vjenë dhe këto vite... A këtë dhe vitin e ri? Po, sigurisht, vjenë qdo vitë ri dhe këto vita i ka ardhur në besti për ma shbërë. E ka gjithur gati? E ka gjithur gati. Po, presidenti, a ka kërkesat e ti të veçanta, për shëmbu, sa i takon tavolinës, së festës, a ka në një ushqim që e do me pa tjetër, edhe ju e dini që të ta keni se zbon në tryez, ose ndoshta dritat, ose oborin të reguluar, ka në një kërkes të veçanta, meret me këtë pjesën, apo nuk ka ko? Tani është e pa mundur. Angazhimet e ti janë të shumëta, me takime, me agendë të mbushur,
dhe në përgjithësi jam aron mes bukurimet e shtëpisë si jashtë brenda. Për sa i përket tryezës, jemi fanatik të tryezës tradicionale shqiptare. Atë që ne kemi ato tryezë që na kanë shtruar nëna tona në fëmijëri, ato tryezë vazhdojmë të shtrojmë edhe ne sot. Nuk mungojnë sallatat shqiptare, gjeli I detit sigurisht është kryesori me përsheshin dhe ëmbëlsirat tradicionale, kadaifi, baklavaja. Kuptojmë, a dëgjohet muzikë natën e vitit të ri këtu? A shihet televizor ndoshta? Sigurisht televizor shihet, në momente të caktuara shikohet televizor, në momente të tjera bisedohet, dikush dëgjon muzikë. Miq po flasim për fëmijët. Ata rrinë me ju deri në orën 12 natës dhe pastaj kanë filluar që të dalin me shoqërinë apo rrinë në shtëpi? Jo, në përgjithësi rrinë në shtëpi dhe ndoshta djali që është më I rritur në datën 1 do dalim me shokët. Ora 12, domethënë ju ora 12 dhe data 31 ne jemi gjithmonë bashkë. Keni menduar që do vi dita që edhe djali edhe vajza dalim në viteve. Do t'ju kërkojnë që pas orës 12 të dalim. Sigurisht, për ne nuk ka asnjë lloj problemi. Domethënë ata janë të rinj, mosha ka tjera kërkesa. E rëndësishme është që ne nda 31 mlidhemi të tërë në shtëpi. Ju nuk jeni nga ata prindër që e keni me merak daljen e fëmijëve natën, sidomos ku bëhet fjalë për fëmijët e presidentit, a? Jo, nata vitit të ri, edhe djali I presidentit, si gjithë djemtë të tjerë çdo familje shqiptare, nuk është se ka ndonjë ndryshim pavarësisht statusit. Të këtyre viteve. Kuptojmë. Zonja Odeta, ne më vonë do të kalojmë edhe pak në kuzhinë, por desha të di se çfarë kërkon presidenti posaçërisht nga duart tuaja. Do me thënë një gatim, një recetë që nuk do që ta bëj kuzhinjerja, po që do që ta ajë nga duart tuaja. Presidenti, po dhe fëmijët tuaj. Recetat janë, saladrat janë më specifike, që ne I kemi përdorë gjithmonë në shtëpi. I kam përdorur nëna tona, I bëjmë dhe ne tani. Po. Janë disa sallatra speciale me përbërësit jo gjiza, arat e shtypura, hudhra, veza. Është një sallatë shumë e mirë që bëhet me këtë përzierje. Këtë e bëni vetë ju? E bëjmë vetë, po sigurisht unë e bëj vetë. Po. Sallatën ruse. Sallatën ruse prapë e bëjmë vetë. Sigurisht e bëj vetë, përgatisim majonezën me të freskët, me vajnë ullirit, vezët. Dhe përbërësit e tjerë që futem brënda. Salatat të ndryshme... Do me thëmë presidenti kërkon nga duar tuaja salatë. Salatrat, sigurisht edhe përsheshin. Edhe përsheshin, no? Nuk e gjënë se ne bukën e gatuajmë vetë në shtëpi u bëtë shumë vite. Dhe kulacin dhe bukën e mjesit e bëjmë vetë. Dhe pastaj përgatisim përsheshin. Do me thëmë zonja Nishatin bukën e bën vetë. Prej shumë vite. Po, unë bën vite që e bëjmë vetë në shtëpi. Shumë mirë, detaj shumë interesant ky, edhe anvisat shqiptare në përgjithësi preferojnë që ti bëjnë gjëra sa më shumë vetë, po zakonisht bukën të pakton e blenë, ndërsa zonja e parë e bën vetë edhe është detaj shumë I bukur. Mirë, mbaroi data 31, kaluan orët e para të mëngjesit, si nis viti në shtëpinë tuaj? Si është zgjimi i datës 1 janar zakonisht? Zgjimi I datës 1 janar është në orët e vona. Të drekës, le të themi. Po? Sepse nata e vitit të ri gjatë, deri në orën 3, 4, 5 të mëngjesit. Po. Pastaj sigurisht pushojmë, ngrihemi në 11, në 12 po? Të drekës. Bëjmë një shëtitje, mlidhemi prapë rreth tryezës. Në përgjithësi është një ditë pushimi. Data 1, data 2 janë ditë pushimi, vazhdojmë me mesazhet, urojmë njëri tjetrit. Në fakt desha t'ju pyes, a keni ju një orar të caktuar ose një ditë të zgjedhur ku duhet të bëni urimet e rastit, sepse në fakt unë personalisht mesazhet I shkëmbej datë 1, sepse në datën 31 kam të pamundur. Duke u marrë me përgatitjet e natës vitit të ri, të gjithë mesazhet e urimit I bëjnë datën 1. Po presidenti... Ndodhë edhe në datën 2, sepse janë shumë dhe sigurisht edhe pak më me vonesë. Presidenti ka një ditë caktuar që thotë nga ora kaq, deri në orën kaq, dhe përqendrohen vetëm te urimet. Jo, në varësi të agjendës, po në përgjithësi është më I lirë në orët e vona të mesditës të datës 31. Po? Ndërkohë që shtrohet tavolina, bëhen ato përgatitjet e fundit, orët e fundit janë shumë intensive, sepse gjërat duhet jenë sa më të freskëta, sa më të ngrohta.
Dhe në përgjithësi në këtë periudhë e shfrytëzon për mesazhet e urimit. Po, familja juaj është familja presidenciale shqiptare. Sigurisht që jeta juaj ka ndryshuar dhe desha të di, a ju pëlqen ky ndryshim, a e keni pritur mirë, a e keni afër zemrës këtë post që keni sot, a ju pëlqen të jeni zonja e parë e Shqipërisë? Sigurisht është një pozicion shumë i mirë, është të jemi të nderuar, por para se gjithash unë kam marrë si një detyrë. Sepse është përfaqësim dhe dua të jem sa më dinjitoze në këtë përfaqësim. Angazhimet janë të shumta, në disa raste është e pamundur të përgjigjesh, por përpiqem në maksimumin tim të bëj detyrën. A ka ndryshuar jeta juaj personale? Ndoshta me mikeshat tuaja jeni më rrallë, ndoshta keni më pak kohë për veten, jeni më angazhuar se më herët ju mungon privatësia, ju mungon një kafe e thjeshtë me mikeshat ose një spa, një përkushtim ndaj vetes, ju mungon kjo jeta e vjetër? Më mungon në një farë mënyre, sepse fizikisht është e pamundur që të përgjigjem këtyre lloj takimeve me shoqërinë, me miqt, me të afërmit. Por jam përpjekur që të ruaj lidhjet nëpërmjet telefonave, nëpërmjet mesazheve, atje ku kam mundësi gjithmonë kam shkuar me të afërmit, me shoqet. Ka impenjimet e veta, por unë jam munduar të jem ajo që kam qenë përpara. Jam munduar që ta bëj jetën sa më të thjeshtë. Jam munduar të ruaj jetën që unë kam bërë para se u jari të bëj president. Pavarësisht nga gjithë të shumë ta, po? Dhe në marrëdhënie me njerëzit, impenjimet janë më të mëdhaja. Tani jeni ju gazetarët që po, telefononi për intervista. Në fakt, zonja e parë, po na thoshte që tani është mësuar me këtë pjesën që i vin gazetarë në shtëpi për të xhiruar, për të bërë biseda. Edhe ju pëlqen kjo pjesë? Edhe kjo hyn ke detyrat e mia. Nuk është pjesë që unë në tipin tim. Nuk është pjesë që unë pëlqej. Po. Por sigurisht që e keni pranuar si të thjesht. E kam pranuar. Nëse do ju thonin para 5 vitesh që do dilni në kamera, duhet të bëni biseda, të rrëfeni jetën tuaj, do kishit pranuar lehtësisht? Jo, për para 5 vitesh Bujari ka qenë ministër dhe unë nuk kam qenë angazhuar në asnjë lloj. Kam bërë jetën tim, jam kujdes për familjen. Normalisht të gjithë gratë shqiptare kam shku në punë për ditë dhe kam qenë angazhuar me detyrimet familjare. Nëse shumë të. Një pjesë tjetër që ne na ka bërë përshtypje edhe që sigurisht na ka pëlqyer shumë, është edhe angazhimi juaj për bamirësinë. Domethënë kemi parë, sidomos këtë vit të ri që jeni angazhuar për të ndihmuar fëmijët në nevojë. Ka qenë kjo ndoshta posti i ri i zonjës së parë, një mënyrë për të realizuar ndoshta një ëndër tuaj të hershme, ndoshta më herët nuk keni pasur mundësi që të merreni me bamirësi. Sigurisht është një pjesë shumë e rëndësishme. Që gjithë se cili nga ne, jo vetëm në pozicionin e zonjës parë, po dhe më parë, unë netët e vitit të ri, bashkë me familjen, bashkë me prindrit, me vlejzrit, kemi ftuar dhe fëmi nga shpia fëmis, po thuaj se qdo vit. Është në fakt një detyr e gjithë nënave shqiptare. Ka shumë fëmi që janë në nevoj, ka shumë njerës gjithashtu që janë në nevoj, dhe është mirë në qofë se gjithë se cili nga ne mundohet që t'japi kontributin e vetë, ma është mundësi sa kanë, sepse nuk i kanë të tërë mundësit njësoj. Kjo është një pjesë shumë ndjeshme e shoqërisë dhe jam përpjekur të bëj më të mirën. Sigurisht, ka shumë nevoja, shumë halë, shumë probleme. Këtë vit në organizuam balon shqiptare me qëllim mbledhjen e fondeve për fëmijët e smurë me smundje gjaku, me leucemi. Jemi në procedurat e ngritjes fondeve, ende, dhe në basi javës parë të vitit të ri do shkojmë që të bëjmë donacionin në spitalin pediatrik në Tiranë. Mirë, do na lajmëroni se dhe ne me kamerën tonë do vim të ju qironi. Sigurisht. Edhe ta ndjekim edhe ne afër këtë moment bukur. Mirë, pak a shumë kemi folur për festat, i kemi thënë të gjitha, e morëm vesh që zonja e parë bën pak më me vonesë urimet për vitin e ri, sepse sigurisht kohën e ka më të limituar se sa zonja e tjera, nuk është e lehtë zonja e parë e Shqipërisë apo jo? Sigurisht. Nuk është? Sigurisht, është
është bukur, po nuk është e lehtë. Ka detyrimet e veta. Mirë, na ka premtuar zonja e parë që do të bëjmë një xhiro edhe nga kuzhina, për t'i treguar edhe anvisave që na ndjekin ne çdo ditë që është edhe afër tyre, është edhe afër nesh që gatuajmë çdo ditë në emision. Do të shohim edhe tryezën e vitit të ri në shtëpinë presidenciale, duke lëvizur pak nga këndi i Pemës. Patjetër. Shkojmë atëherë në kuzhinë? Patjetër. Jemi në kuzhinën e gatimit. Po, dhe ja ku janë bërë të gjitha gati. Po thuaj se gati. Po thuaj se gati. Kemi akoma gjëra për të bërë. Atëherë, siç ju thash dhe më parë. Po. Kemi bërë gati gjelin, kam bërë gati gjelin për ta pjekur. Po, do më thonë, ky duhet të jetë gjeli i dytë normalisht, se duke qenë se ju jeni shumë veta, po, sa gjela bëni zakonisht? Po, dy gjele, bëni dy gjele. Sa veta bëni gjithsej në tavolinë në festave me prafërsi, ha? 20. 20 veta. Që dy gjela i duan patjetër. Patjetër. Ka përbërës të tjerë? Sepse gjeli është edhe kryefjala e natës spiritualisht, që sigurisht të tërë do duan ta provojnë. Po. Atëherë këtu kemi bërë gati gjelin. E bëjmë kulaçin, miell gruri dhe me miell nisi, gjelin i bëni me dy përsheshe të ndryshme. Të ndryshme. Edhe me nisi edhe me gruri. Secili sipas shijes së ka. Sigurisht edhe kulaçin e keni të bërë vet? Kulaçin e përgatitëm që në mëngjes. Po. Bashkë me edhe kulaçin me bugruri dhe këtë me bukmisri. Po. Dhe këto janë sa i takon gjelit. Këto janë sa Tani, unë shikoj këtu, për shembull kjo këtu çfarë është? Këto janë të brëndshme qingji, të cilat i fus brenda në kulaç, sepse është shumë i shishëm, bëhet shumë i shishëm me. Pra, edhe këto për përsheshin janë. Ato janë për përsheshin, bashkë me për të përdorur me mishi apo për atë me gru? Për të dy. Për të dy. Për të dy, do përdoret lëngu gjelit. Pastaj disa erza. Po, do të thënë, këto përbërësit për këtu, me që kuptova unë, janë se unë tani duke punuar çdo ditë pranë një njeriu, një zonja që shumë e mirë në gatim, kam mësuar paka shumë edhe përbërësit që duhen për secilin recetë. Këto këtu duhet jenë për sallatën ruse, që e bëni vetë apo? Tani për sallatën ruse, po, e kemi përgatitur majonezën, sallata ruse do zihen patatet, karrotat. Edhe këto janë për sallatën ruse, domethënë, po. Dhe përdorim kastravecin turshi. Do përgatisim dhe rosto. Si e përgatit tradicionale par rosto? Atëre... Do vendosni për pars? Po, pa tjetër. Jo, që mos bëjni pisë, do me thënë, me që jemi në kuzhin. Pa tjetër dhe rosto përgatitet me karota. Po, ja, një sekundë. Me piper, me kokra dhe piperit. Po, pra me karota, me piper. Me piper dhe me hudër. E lidhim. Dhe pastaj... Tu a lidhëm për pars, ja, një sekundë vetëm. Shikoni se kemi hyrë në kuzhinën e shtëpisë presidenciale. Po. Pasi e lidhim, e vdekim dhe pastaj rosto pritet feta-feta. Dhe shërbehet në antipastën e ftohtë. Është në pjatën e parë që shërbehet bashkë me sallatrat. Me sallatrat. Gjithashtu do përgatisim edhe qoftet për pjatën e parë. Po, po qoftet si bune apo si zakonisht? Qoftet ato që kemi bërë, ato që bëjmë gjithmonë. Po. Me bez, me qep, me hudhra. Me vez, me qep, me hudra si qoftë shqiptare. Ato do përgatiten pak më vonë, që t'jenë të freskëta. Po. Që t'jenë të ngrohta. Mirë, këto turshit këtu, ky ishte panxhar. Ky është panxhar. Bëhet një sallatë panxhari me hudra, ndërsa specat e kuq përdoren për zbukurimin e sallatës ruse. Kur të marri formën e plot, janë fund që vendosen. Domethënë, edhe zonja e parë, si anvisat e tjera, e ka shumë të rëndësishme edhe dekorin e pjatës. Patjetër. Ju pëlqen që ti zbukuroni? Është shumë e rëndësishme, zbukurimi i tavolinës dhe i pjatës është shumë e rëndësishme sepse është kontakti parë që kemi ushqimin. Po. Nëse të pëlqen që në pamje, fillon dhe e shijon më shumë edhe kur e ha. Do më thonë, është zbukurimi i pjatës. Shikoj edhe djathrat, i pëlqejnë djathrat? Djathrat janë të ndryshëm, në fakt djathrat janë, kemi kaçkavallin dhe djathin feta që e kemi tonin. Ndërsa këto të tjerët janë... Do i përdorni për një gatim apo do bëni antipasta? Jo, djathra do jenë pjatat që e përdorim edhe në fillim ka antipasta, po djathin e përdor dhe në fund, në basi ke ngrënë dhe më bërstiren që ka shëqer të velë, pak djath, pak...
Po. Të heqë atë pjesën e... Një ide interesante edhe kjo. E veljes. Do me thëmë pas baklavas, mund ta një pak djath. Zakonisht pas baklavas, pas më bërgjitër, servirim djath në tavolin, dhe më pas djathit dhe një qokolat me konjak, dhe në fund është kafeja që të gjithë e kërkojnë. Tani, për mbërësirat, keni bërë baklavan tjetër? Mbërësirat, unë gjithmonë baklavan në shpjeka për mami. Tani unë e bëjmë e porosi baklavan, nuk e bëjmë vetë. Në mesë e parë nuk e bëjmë vetë baklavan. Po, kada ifin e bëjmë gjithmonë vetë. Kam porositur dhe mbërësirën tradicionale Dibrane, shëqerparen. Edhe shëqerparen. Po, sigurisht edhe atë e kam bërë me porosi, ke familje Dibrane, familja Reka që e bëjnë shumë të mirë. Kemi këtu dy lloje kulaçesh, për dy lloje përsheshesh, për dy gjela. Jam kurioze ta di si e bën ju përsheshin, sepse shikoj që ka edhe lëngun e gjelit, po ka edhe të brëndshme qeshit të qingjit. Qingjit, po. Të brëndshme dhe qingjit ndahen në sopat vogla, ka përdisen me qep, dhe pastaj dhe i hidhen në bukës që është bërë kulaçin, po? Bëhet si përshesh. Të dy kulaçet, i bëjmë përshesh, dhe pastaj i hedhim sipër lëngun e gjelit, dhe në fund e ka vërdisim edhe me të brëndshmet e qingjit. Pra, të brëndshmet e qingjit bashkuar me qepon, i bashkohen kulaçet të thërmuar, që po e thërmon zonja. Shikojnë me kujdes këtë moment, se nuk besoj që ka rastisur që ta shihnim ndonjëherë zonjën e parë të Shqipërisë që bën gati kulaçin e gjelit. Fëmijët, cili preferojnë më shumë nga dy përsheshet, të misit të grurit? Në përgjithësi të grurit. Të grurit. Mua personalisht më pëlqen i misrit, kështu që nuk e lë pa gatuar dhe të misrit. Mirë, pak a shumë kjo është tryeza përgatitore e festës, ndërkohë këtë zonja Anishani e bëri për të gjitha mbisat që në ndjekin si të mos, po edhe për gjithet e shikuesit e News 24 për të treguar se si gatuhet në shpin presidenciale, por në fakt tryeza në këtë shpi është gati, dhe ne do të tregojmë edhe arredimin e tryezës, do të japim edhe këshilla se si duhet tjetë tavolina e festës, që do të shkojmë në tryezë, duhet a ishni për parësën tani. Sigurisht tryezën kemi bërë gati, sepse orët e fundit janë orë intensive dhe nuk kam më kohë për shtruar tryezën. Kuptoj. Kështu që orët e fundit gjithmonë janë pranë stopës, pranë furit, duke përzierjet e fundit, duke rrugulluar pjatat, ndërsa tryezën e shtroj gjithmonë e shtroj disa orë përpara sepse në fund nuk kam më kohë. Dhe një detaj tjetër që po më thoshte, zonja Odeta është që përgjatë gjithë natës së vitit të ri është në shërbim. Po thoshte që edhe vajzat që e ndihmojnë largohen për në familjet e tyre për të festuar me të afërmit dhe zonja Odeta shërben gjithë natën. Lodheni shumë. Sigurisht. Jo, është kënaqësi. Është kënaqësi. Absolutisht është kënaqësi. Mirë, shkojmë te tryeza atje? Patjetër. Dela, atëherë, kjo është tavolina që kam përgatitur disa orë përpara, siç u thash. Zakonisht preferoj që tryezën e vitit të ri ta dekoroj jo me lule, po me qirin të kuq. Zonja Anishani, deri aty pyet për kombinimin që keni zgjedhur për tryezën e festës. Keni zgjedhur një kombinim bardhëzi, është ky një kombinim i zakonshëm që përdorni ndër vite apo keni përdorur në vite të tjera edhe të kuqen? Do të edhe në ngjyrë tjetër? Po, përdorim edhe ngjyra të ndryshme, zakonisht mua më pëlqen tryeza e shtruar me mbulesën peshë ose të bardhë, preferoj këto ngjyrat e hapë. Si që është paka shumë edhe arredimi i vilës? Po, edhe kjo është një tavolinë klasike. Po, edhe e thjeshtë? Personalisht më pëlqen klasike edhe e thjeshtë, me ngjyrat e domosdoshme për... Ne do të shikojmë pak më vonë, do të bëjmë edhe një xhiro në vile, do t'ju tregojmë që pak a shumë edhe kombinimi i kësaj shtëpie është në këto ngjyra, në të bardhën, në bezhën, që janë shijet e zonjës këto. Ajo që mua më bëri përshtypja në këto tryezë është një qendro e punuar me dorë që është vendosur midis dy pjatave. Është një qendro punëdore shqiptare. Pse kjo zgjedhje, zonja Anishani? Në fakt është fakt që akoma mund të gjejmë qendro në treg, janë punime dore, janë shumë fine, janë shumë të bukra. Kur përdorim pjatat, duhet, në mes tyre duhet diçka, në mënyrë që dhe në kohën që i shërbejmë,
ndrojmë pjatën e parë, vendosim një pjatë tjetër, të mos ketë zhurmë, njerëzit janë utrues, bisedojnë që nga përplasja, po, sigurisht. Sidomos me të ftuar të rëndësishëm që ju vini juve. Patjetër, dhe qendrat shqiptare. Kjo është shumë e bukur dhe për syrin dhe estetike. Dhe është një gjë e këndshme që në fakt të pëlqen të tërë. Dhe sigurisht më pëlqen shumë dhe mundohem që ti vendosë në për ambjendet e shtëpis, jo vetëm në dekorimin e pjatave. Teresa është e zgjedhur me kujdes, është e thjeshtë, siç tham. Çfarë nuk duhet të mungoj kurse si në tryezën tuaj të festave që keni si rregull? Qirin, ndoshta? Po, qiri. Të natën e vitit të ri e preferoj tryezën e darkës të jetë me qiri. Janë të këndshëm, ngjyra kuqe është ngjyrë e bukur që tryezës i jep larmi. Një kuriozitet tjetër që kam unë është që këtu do ulen 20 persona që janë gjithë familjarë, njerëz të afërt, të dashur, janë gjyshër, gjyshe, edhe do hanë në shoqërinë e njëri tjetrit, do bisedoni dhe sigurisht që disa pjatat janë disa. Siç edhe i treguam, është gjeli detit, është përsheshë, është rosto, janë sallatat. Kush do të bëjë shërbimin? Sigurisht unë. Vetëm fare? Unë kam edhe kunatat e mia që do të ndihmojnë, po, po sigurisht që kur i shërben njerëzve të dashur është kënaqësi gjithmonë. Shumë mirë, na vjen shumë mirë. Një tjetër kuriozitet që prapë më lindi tani është kjo lloj tryeze shtrohet në datën 31 kur hahet darka e vitit të ri, po dreka e datës 1 janar për shembull si hahet? Ureni prapë në një tryezë kaq të bukur? Apo është më dreka e datës 1 janar është më lehtë sigurisht. Më e thjeshtë. Në përgjithësi kërkohet një supë mundësisht me limon, me lëngun e gjelit, sepse mbas një nate të ngarkuar organizmi, stomaku me ushqime të ndryshme gjithmonë është pak i trazuar. Kështu që po këtë supën kush e bën? Supa është më e lehtë për të bërë. E bën vetë zonja. Ingredientët janë aty. Po duhet një ditë përpara këtë supën apo? Jo, jo, ajo është një gjysmëore që. Domethënë një anaj nis me edhe me gatim në shpinë. Një që të lehtë, një që të lehtë sepse edhe nga tavolina një natë më parë sigurisht shumë gjëra ka ende. Mirë, kemi thënë, besoj, detajet më kryesore të tryezës së festës, siç e shikoni, janë të vendosura me kujdes servisi, po edhe servisi për ëmbëlsirat, në mënyrë që zonja të mos shkojë të mos vi duke sjellë lupë pirun, po të jenë të gjitha gati, po që edhe tryeza të duket e plotësuar. Do të bëjmë edhe një xhiro të vogël nëpër vilë dhe të shikojmë pak arredimin, edhe të do të rregojmë edhe gjithë kuriozme që na ndjekin se si jetohet, se si është zbukuruar e rreduar shtëpia e presidentit. Mirë, për tryezën besoj që nuk kemi kuriozitete tjera. Në një detaj tjetër nuk ka. Kjo është. Kjo të gjitha. Kjo është. E thjesht. E thjesht, e pastër, e bardhë. Edhe për fest. Mirë, kalojmë